Për të ndalur pak të dushi, se kryesisht në fakt duket se aty ndodhin incidentet brenda shtëpisë, apo sigurisht edhe në zonat e tjera, por kryesisht ka qenë lidhur me dushin. Përse ndodh në dush? Duhet në fakt ta mbajmë në dushin në prizë apo jo? Shika, pjesa e vendosjes dushit në prizë apo jo, ka të bëjë pikërisht me konsumin, nuk ka të bëjë shumë me sigurinë. Me sigurinë. Tani, pra këtë e heqim e largojmë një herë mirë që ta mbash dushin në prizë apo jo. Dhe them përsëri, një pjesë e qytetarëve që janë profesionistë ose kanë informacion minimal e kuptojnë, pjesa e qytetarëve që nuk e kanë këtë informacion janë të prirur të besojnë gjithologët në rrjetet sociale dhe jo profesionistët. Në momentin që ti ke dyshim në instalimin e banesës tënde, nuk je i sigurt të funksionon sistemi mbrojtës apo jo. Apo ke mbrojtje mbi të gjitha, sepse ka shumë banesa që s'kan asnjë automat. Në këtë rast, ti për të qenë i sigurt më mirë hiqe dushin para se të lash, sepse mund të ndodhe një problem. Pra në rezistencën e dushit, te uji patjetër është përcjellës i energjisë elektrike, ti e mbyll qarkun dhe ndron jetë. Kurse nëse ti në banesën tënde instalimi elektrik funksionon, pra një profesionist ka thënë që je në rregull, pra nuk ka asnjë lloj problemi, ose ti ke pasur raste të kthehem të pyetje që mbërë më herët, si ta kuptojmë që një pajisje me defekt dhe të ka rënë automati mbrojtës, do të thotë që të funksionon ka sistemi mbrojtës. Në këtë rast nuk ka asnjë lloj problemi. Pra, qytetarët ta bëjnë vetë diferencën. Qartë. Nëse e kanë me merak, leta fikin dushin, letë lanë dhe përsëri. Që t'jenë më kujdesshëm. Që se kanë ata merak, pa tjetër. Nuk është se është e thënë që duhet pa tjetër ti që dushin. Nëse funksionon sistemi, s'ka arsye. Pra nuk ka asnjë lloj arsye nëse mbrojtja është në rregull. Po nëse dikush nuk e ka atë sistemin? Nëse nuk e ka, patjetër e mirë është ta heqë, sepse mund të mos ndodhi asnjëherë në atë banesën e atij personi, por probabiliteti është që të ndodhë, siç rastet tregojnë që ka ndodhur. Sidomos nuk ka rrezik për jetën. Po këto komentet vi shapka, mos vi shapka. Kjo ka të bëjë me nëse je në dush të je duke u larë, komplet me shapka pa shapka të je në kontakt me ujin. Jo, në kuzhinë për shembull kam dëgjuar shpesh, për shembull kur do të hapësh një me tosti mikrovalen për shembull, vi shapka, dëgjoj shpesh. Kjo ka të bëj pikërisht me mos mbylljen e qarkut. Sepse madje edhe kur ndron një llamb, të parët tan prindrit thoshin që hipni një stol druri dhe ndroje, sepse ti nuk e mbyll qarkun. Çfarë do të thotë? E nuk jeni në kontakt me një objekt që e përcjell. Eksakt. E minimizon rrezikun që mund të hasësh nga kontakti me rrymën elektrike. Kështu që vlen si këshilla që japin mama shqiptare të mirakosur. Patjetër që vlen, por un kam thjesht një shqetësim sepse është hera e disat që flas për këtë temë në shumë emisione, në shumë studio dhe shikoj një mungesë të theksuar reagimi nga institucionet përgjegjëse. Pra jemi në 2023, e thash fillim, është gjuna që qytetarët humbasin jetën nga rryma elektrike. Duhet e para, kemi një certifikim të instalimeve. Faturistit vjen çdo muaj ty në banesë, që matë leximin e matësit. Mund të trajnohet dhe të testoj këto që unë sapo thash, këto që ne sapo tham, shtëpitë e qytetarëve, sepse ai vjen çdo muaj. Pra nuk është mungesë le të themi stafi, nuk është mungesë, por është mungesë vizioni, shikoj, dhe një plani të qartë, dhe duhet rregulluar me ligj. Pra diçka pa kosto thua, pa ekstra. Mund të jetë me kosto minimale. Dhe e dyta duhet që punojnë si privat, sepse elektricistët janë privat, duhet licencohen. Pra nuk mund të vazhdohet me këtë le të themi edhe shumë gjatë, sepse mund të na ndodhi të gjithëve. Pra në çdo familje, çdo qytetari mund të ndodhin banesën e tij. Dhe ne kemi një gjë, jemi popull interesant fatkeqësisht, sepse kur na ndodh familjen tonë ose te dikush që njohim, aty shqetësohemi dhe reagojmë. Kurse kur e dëgjojmë një rast, e kalojmë thjesht si një lajm i radhës. Që ti kalon dhe përgjithësia personale. Sepse janë histori që ne kemi dëgjuar shumë shpesh, domethënë jemi rritur me lajme të tilla. Nuk e di nëse kjo ndodh në vende të tjera të Europës kaq shpesh. Duhet ta kuptoj kaq shpesh. Të shpeshta sa të ne, ju garantoj jo. Okay. Sepse kontrollis dhe siguria është shumë herë më e madhe, por raste ka. Pra ka në të gjithë botën. Meqense morëm rastet e tjera ose vendet e tjera, e kanë të përfshirë edhe në shkolla sigurinë teknike nga rryma elektrike. Në shkollat tona bëhet çfarë do lloj informacioni dhe për sigurinë e fëmijëve, të adoleshentëve që nesër do janë qytetarë këtij vendi, mungon ky informacion. Dhe pa tjetër duhet përfshihet e qysh në bankat e shkollës. Pra që të kryoj një kultur të përgjithshme, është cekur pak në fizikën e klasës 7,
Pra kur kemi qenë ne nxënës, por tani ka kaluar vërtet në gjithë ajo kohë mbaj mend. Pra, domethënë, përcipta si. Të gjithë besoj që e kanë mësuar një herë. Edhe diçka,